Ajti në autë ju në? Jo. Heja, shë ka ndohë me Florentin kalëzën ma njerë. Shumë më ka me të marak që e në gjarje. O erdhë e a gjyti të të janë dresë. Erdhë u konë veç, ju më konë sënë si qështë të që. Qëre? I këm po sënët, kur e këm po edhe pak, edhe këm një, këta janë konë Florenti me Bardhin, Gjellën edhe Cakin, ju ka thamë po bo një sigurim atë me. Këta ja banë në rafshë, për dhe lojtën në hajgare pak. Po, edhe këtë ofrim. Edhe kur ka orë qëto, këm një dishka Leo qartë për Andrejen, Leo u bo nërvaz e kështu, a mund ku menu që me fjallë. Jo. Ta më hupi kontrolën krejtë. E që ka ndodhe kur erë të i provoku, a i kishor të i provoku këta. A i s'pat me më ngurgjo. Po, të tërë që ka dollë? Po, ja gjyti tullën. Po? Ta vëllir. Këty ne, këm pa o klimin. Në buks. Po, pa i bon sen këta. Hajtë, thash, adin, ta jo, bursës. A të erë dhe shtëv ka rejken apet, me komë. Kuna? Të Andrejës, po. A të oqova, thash, ta largaj, adin. Veç me largu me da. Veç me largu, adin thash t'hajnë buka, vlo. Unë ka bo dha mos më prek, tha, mos ka bo me më prek. Të menu që ti e sigur këta, vede. Po, a kena, ma hupi kontrolën, krejt. Mos më prek edhe? E kështë na pa shajt me rabe me asi, po më ka e më dalë, sa me ndonë këm kujtohet. Ti e ke shajt, a? Po. E kem shu në herë, jo. Jo, e kom djesh me gjyt me qëtë të të qëshirë. Ja, ty të kishin kop të desht me kop, diqysh. Po më kërshit, se ja kësha hi. Po dhe jo, pa dhe këta i kishin e të goti shpejt. Ka kao që të tre vetë aso. A te më thërën dhe në të kuqe, tha mi kërku fali, tha se ti e ke shajt, tha i ty ja, e në sma i shanë mandë që kom shajt e ishë. Po veq ishë dridhë, ka që i shtutë kë? A te më rëkes, tha shështë adhe në për familje, sës. A më kë i shtutë, ka që shumë, ishë dridhë? Unë nuk isha që umarë, kur gjo unëve që isha që me largu njerë, në blodhe më të aboko dojtë. Në të menu që se ka bo menë që të kërset, e bide? Tha më s'ka bo tha me më prek. A te ja petu në më të mirë. Ka. Ka dalë mërë, se së unë... Që ta se ty pa të bon te i për dishkar nuk reagan ashtu? Që ta u të gjithë që? Ja, unë nuk më interesan shamë lasi. Po, unë si abi punën kur kujdi. A pëse këse në te shamë le kisha ka Andrejen, këse për Andrejen ti? A ka drejt në kush më tonë pëse ka kësy, pëse s'ka kësy jo? Nuk kështë që është e vishte Andreja, po ne ishim tonë tavolinë, po... Po dhe, po t'jenë tonë tavolinë, se kur qita shqy po pisket, po thotë, mos bani zhurëm, mos bani zhurëm. A i... Ka dalë? Po... Po... Merë kesha peta, po... Po... Vete ka lypë, se më cikon bo gjo. Po... A po edhe borë dhe i dje si... Si piskoti që nalë më njerë. Pse tuta? Në të qërë. Dhe Allah, mos më. Unë asë njëherë të isët, pesi këmijës, përsa i bajë menësh, a ki po që i lëshoj pe. Unë edhe logariti që mu i nao të më vjenë, ma bon të kush përshamu të shto. Nuk ja bi punë. Se bje punë, vla. Nuk ja bi punë në kërkuj, përshamu. Jo, a kash. Mu marrë hëgjëm e me desh mu në gjumë me në isen, a se ja bi punë në kërkuj na, mu më thonë, ta shkujguj në këse. Po, ma mija mës me provu, vla. Se bi punën, te jetë, heq. Se s'ban, apo këpëtën, se jetë dëse në këtë angë zhbuk, kur të flesh, provokime e këse, kur dhe më do dikush, a ke po bardhi ma din mu hollin, që shtetë nga mu, që shtetë shumë sende. Se ma din mu, e pide, nuk dhe më mleo me gabu. E din aj që s'ka baj, po qësh, ma din, apo këpëtën, A jo, si se baj punë në kur, një jetën tem, dyherë kejtë shkëllët mes me më rëku. Kur se këmë bo punë në kërkuj në që... Si javle e në burë. Dishka me thonë, a më rëku pe i dikuja. Hitsh, kur së di që shumë më ofendu dikant, që shumë me mundës. Në herëm ka shonë, në është ta në kosh, shamë në herë, po... E këmë mund shkryt. Si javle e në. A kështo, me bonë në isen, ma të pravu. Apo Florenti, që herë... Kake? Kake ja ke në gjyma? Apo Florenti që herë dje? Që herë dje? Të ka vejti, që thash këti ishtin e mbot. Që ti mund së më pas largu, për shumë nuk dhe isha. Në kur quna që së tuk. Për zba më përpung në detë. Po dhe, për që ta së pëduhën e. Ma mi e me dëru. Po dhe, që ta së pëduhë. Në zakë rytë të tërkonaj. Po, në zënë të tërkonë, se dhute. Po. Se në isha që u se